Kam në lidhje të drejtë për drejtë me Skype një prej aktivistëve të komunitetit shqiptaro-amerikan që është përfshirë në fushatën e Partisë Republikane në shtetin e Michigan, zotin Edmond Rakaj. Mirëmbrëma, faleminderit që na bashkojeni në Ora News në këtë lidhje të drejtë për drejtë me Skype. Kënaqësi ju kemi. Nuk e dëgjoj zotin Rakaj, një moment. Përshëndetje, më dëgjoni? Ju dëgjoj tani. Unë janë gjojë shumë mirë. Edhe unë tani. Së pari, si po shkonë kjo ditë zjedhjesh? Kësoj për shmërit larta për i zjedhjen e Zotit Trump. Po, kuptohet, ashtë numri votuzve ashtë rritë në shifrë rekord. Unë para disa orëve isha, kam nejdur në linje mi një orë gjysë, dy orë për me që votën time aty në balot, me gjithë familjen teme, jemi inkuadru këtë vit, si unë dhe gjithë shqiptarë, shumë shqiptarë në Michigan, për t'ja delegu votën presidentit, aktual presidentit Trump. Përse komuniteti shqiptarë duhet të mbështesë presidentin Trump? Përse komuniteti shqiptarë? Po, unë në rallë parë po flasë si person vetë, personalisht, unë jam biznesmen. Personalisht, unë kursej $100,000 taksa, ma pak së qimë numër aja është e para, taksat në krahasim me presidentin Biden. Partia demokratike i ka pas taksat në stratosferë. Në i takim që i pat me ambasadorin Grenell, disa ditë ma përpara në një mizlit që nga mendoj që presidenti Trump ashtë presidenti duhen edhe në punën në marveshjen që i banën me Kosovën. Faktikisht me zëvëns president me zëvëns president Biden për 8 vite ne nuk kemi po në i gjatë male. Gjithë shqiptarët duhet të adinë si po fitoj Biden, ajo marveshjet që është bëha me presidentin Trump, hillet më tanë. Pse e mendoni kështu? Pse duhet hillet më tanë? Po, hillet më tanë kështu këtë rast e prezentoj edhe ambasadori Grenell. Tha ajo marveshje nuk njifet, Serbia tërhiqet, tha mund të shkaktohet... Ambasadori është duke bërë fushat, besoj. Po, ambasadori ban fushata, por nuk e krejt kolaj, shteti sërbë të tërheket për asaj marveshje. Politika e shtetet e bashkume ka qenë për tërhekur Serbin për i bashkëpunimit me Rusis. Edhe të investohet miliona, biliona dolarë në shtetin e Kosovës dhe të Serbis. Edhe kur të forcohet në mardhanjë, kur të forcohet mardhanjët, kur të forcohet mardhanjët ekonomike, të gjitha rridhojnë njëna mas tjetërës. Të pak tënë, përshtypja këtu në Tiranë është që Serbia bashkëpunon me të gjithë, përfshirë Rusin, Kinën, Shëban, Bashkimin Europian, Shqiprin, Kosovën. Fakti që ata kanë pranu me ardhë në shpitë barë dhe me firmos i marveshje, është gjanë pozitive, se nuk kanë mujtë me arritë asë Bashkimin Europian. Prezidenti Obama ma përpara 8 vite me Joe Biden nuk arritën me banjë gjatë tilë. Kjo është një arritje historike. Uroj që kjo ishte shkala e parë, uroj që ata të vinë prapë të sajnin marveshje, mas marveshje, dhe të shuhën ato problemet që kanë pasë të dy shtetet, shteti Kosovës me Serbin. E shpresoni këtë vetëm në udheqen e Zotit Trump, në udheqen e Zotit Biden, është pa mundur të kemi një marveshje përfundimtare? Ashtë një, prezidenti Trump është specialist për negociata. Negociata ka kënë është gjithë jetë ati. Presidentin Biden, po ta përsëris prapë, ishim 8 vite si zëvënës president bashkë me Obama, nuk e dhanën, nuk pamen një faktus e një qanë që u dështë për me i pru Kosovën me Serbinë. Veqëm probleme... Specialist për negociata, edhe pse kjo mund të përfshin ndryshim kufish, ashtu si që u diskutua më herët nga administrata amerikane. Po, është
është, i kemi bërë pyetje ambasadorit Grenell 10 herë derisa është edhe mërzitur, tha, asnjëherë Shtetet e Bashkuara nuk kanë folur për ndryshim territorish. Asnjë një herë, tha, kjo nuk ka dalë prej gojës teme kur. Tha, ju lutëm, tha, mos ma bani ma këtë pyetje se kjo nuk ekziston. Pra ne, nëshimi kufive, mendoj se ka kënë një fake news. Pa te kanë pranuar ish këshiltar të zotit Trump. Një çështje e tillë ka qenë tryes. Këto janë fjalët e ambasadorit Grenell. Atëherë po kthehemi prapë. Besoj e keni ndjekur që ambasadori Grenell ka qenë edhe me komunitetin serb, ka shkuar në kishën serbe në Mosgaboj në Michigan për të zhvilluar fushata dhe për të bindur edhe komunitetin serb që është pak më i madh se komuniteti shqiptar në Shtetet e Bashkuara. Mendoni se mund të ketë thënë gjëra të tjera aty? Po atjetër, ambasadori Grenell do të shkojnë të komuniteti serb, dhe të komuniteti italiane, të komuniteti grek, se ati i duhen votat të gjithë komuniteteve. Prioriteti i ti është i zgjidhet presidenti Trump. Edhe pse mund të jenë premtime boshe? Pse i besoni zotit Grenell, në fakt? Ta bëj pyetjen kështu, pse i besoni zotit Grenell? Po tani, pikë së parit, u ban një marrëveshje. Ne do të shohim tani, po rizgjodh presidenti Trump si sonte mund ta marrim vesh edhe 4-5 orë, atëherë ata kanë me fillu investimet. Mendoj kur dy shtetet të futen, investimet futen fuqishëm, atëherë kanë marrëdhënjet e tyre në dy shtetet kanë me kenë më të mira. Edhe diçka tjetër që e diskutova pak më herët këtu në studio, kam parë përfaqësues të komunitetit shqiptaro-amerikan që me të drejtën e tyre mbështesin presidentin Trump, por përdorin një gjuhë fyese, raciste ndaj komuniteteve të tjera të emigrantëve në Shtetet e Bashkuara, pavarësisht se vet janë emigrantë të shkuar nga Shqipëria, po nga Kosova, nga Maqedonia e Veriut, nga Mali i Zi në Shtetet e Bashkuara. Pse ndodh një gjë e tillë? Pse duhet që komuniteti shqiptar të përdorë një gjuhë fyese edhe për të mbledhur vota ndaj në favor të zotit Trump? Komuniteti shqiptar këtu është dhënë në dy kampe, edhe për atë punë ky është një vend i lirë. Ky është një vend i lirë, ka shqiptar që do të votojnë Joe Biden, ka shqiptar që do të votojnë presidentin Trump. Ka po ashtu edhe shqiptar që kërkojnë me çdo kusht me fitu presidenti Biden, edhe përdori një gjuhë fyrse kundra, janë da në dy kampet nërëshme. Unë mendoj, mas natës sonde, këta të dy palë do të mlidhen bashkë, do të pinë, do të gëzojnë bashkë prapë, por në moment këta nata votimeve e shpërndan atë punë. Një gjatë deshta të shpigoj. A tjeder? Votat janë elektorale për çdo shtet. Këta janë electoral vote. Dhe më thanë, presidenti Biden mund të fitoj me 5 milion njerës që mund të votojnë ma shumë, por në kjo se s'ka votat elektorale, nuk mund të zgjidhet president. Si që ndolli Hillary Clinton 4 vite ma për para, fitoj me 3 milion vota ma shumë votën e popullsis, por nuk mujti me arritë me fitu për vendin e presidentit. Votat në kolegj, po. Votën në kolegj, po. Tani për tani, presidenti Biden është një pik ose dy ma për para, por ka dhe 4-5 orë kjo punë dhe të shofim, dhe të jemi në orë, po e shikjoj, po monitorojmë në orë në vazhdim. Me qënë se ju jeni një aktivist në shtetin e Michiganit, si e shikoni që zoti Biden është me 8% para në sondazhe me zotin Trump? Po, unë mendoj se unë jam shumë optimist edhe mendoj që alo nuk kanë fillu me u nëmru votat e presidentin Trump. Në dy orë, tri orë të ma vonë me dëshofim një numër të malë votimesh ma shumë të partisë republikane. Duhet pas parashysë se presidenti Trump i ka bënë një thirrje gjithë të ndjekësve të ti që të votojnë
këtë ditë me votu në qendrat e votimit dhe mos me i quë votat me postë. Edhe prandaj ka kanë edhe unë votoj të shtrihir për të shtrizje edhe sot ka kanë rrallët më të mëdha që ekziston. Ishte diçka me të vërtet kur e shoh gjithë ata njerëz është diçka e bukur. Atëherë kandidati më ka pasur një mobilizim kaq të madh të zgjedhësve, pasi vetëm për votat paraprake dhe ato më post kanë votuar të paktën 100 milion amerikanë. Nga 140 milion që kanë votuar gjithsej në zgjedhjet e 2016-ës. Po, kanë votuar edhe me post se kuptohet COVID-19 i ka shumë njerëz edhe nuk dojnë me nejnë për rralla, kanë frikë se mos infektohen. Kjo ka kanë edhe një gjë mirë, urojmë që mos të kuptohet ashtë mobilizu policia, urojmë që mos ketë vjedhje votash. Ashtë do tjetë një numër rekord votimesh, mendoj, 2020. E qartë. Faleminderit, zoti Rakaj, për këtë lidhje me Uranius. Faleminderit për kohën tuaj. Besoj, ditët në vazhdim do të kemi mundësi të bisedojmë sërish, pasi të kemi parë projekcionet, por edhe rezultatin përfundimtar. Ju faleminderit, ju përshëndes nga Michigani. Natën e mirë. Ishte kënaqësi. Faleminderit.